USA. Ay, lule lule chocolata, alo, bloque de telegrama, alo, policía bien mrapa, alo, teléfono en avocatia. Nuker bosh psikopata, grupe, grupe, jashku bien nata, tuna ruka mbista me chanta, ska e di dhe ska informata. Noisy, baba, pamja, panorama, vi Swiss, du franga, e tiran si ku faktos nëna. Kiku dhe se bien nata, kinë zinë, sjele baba, brion gjiz nuk jam brala, kom shta gjungja me të përbara.